Përshëndetje të dashur miq, do të zhvilloj një bisedë me një dizajnere të re, e cila dal nga dal po i ngjitet fushës së modelizmit. Është kjo Zenepe Aziri, e cila së fundmi ka marrë pas një trajnimi në Institutin Internacional të Modës Ize Suri. Ajo ka marrë certifikatën i më dhe që po vazhdon edhe më tej me trajtim në këtë institut. Përshëndetje për juve dhe mirë se ju kemi në emisionin zgjohë me ne. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Me qenë se kë institut ofron kurs trajnimesh në fusha të ndryshme, ju jeni fokusuar ndoshta më shumë ti në modelizmin, por duke mos i lënë anash edhe degët e tjera. Do të thënë keni dashur që nga të gjitha nga pak të merrni një uri që sigurisht me një fjalë të gjitha këto i përkasin modës. Na tregoni diçka më tepër për këto muaj që ju keni qëndruar pranë këtij institucioni. Ku jeni fokusuar më shumë, na tregoni në përgjithësi për të gjitha degët që keni marrë. Shqo, ëndrave dëshire e madhe për të qenë një modeliste ka qenë që më herët, mirë po tashtë është realizu dhe ajo më ka shty që të orientona të hy në modelizëm. Atje jam faktikisht në Institutin e Modës Ize Curi që 9 muaj. Dhe mrenda këtyve mujve, unë arrita të mësoj prerje, qepje dhe modelizëm, ku faktikisht ende vazhdoj të jem aty. Të pëlqen më shumë, cila nga këto të pëlqen më shumë? Pasi që modelizmi është diçka më që tërhik më shumë, sepse ti shkon me ato idejat e tua, punimet e tua, edhe atje faktikisht i vetë i realizon. Mirë po që i pja prirjat në dimon që ato të vetë të realizojsh. Po, përmende që modelizmin e ke patur në dëshirë që në moshë të hershme. Pse nuk e ke kapur, e di që ju keni tjetër profesion në fakt që veç më keni kryer studimet. Na tregoni pra fillimisht për studimet dhe pse ajo nuk i keni këtë, më thënë, këtë dëshirë të modelizmet nuk i keni kapur që në fillim? Që në fillim, si them, ndoshta edhe mundësia nuk, për mendimin tem, ka qenë për një profesor, sikur që është Ize Curi, profesori, që është me renomi botërore, dhe ai vjen këtu edhe mështë hysh atje në atë kurs, dhe që ka është, ajo është, për mua është privilegj që të punoj me një mjeshtër që më trajnon, që s'kam fjallë për atë, është knetësi e madhe, dhe kur kom dëgju që vjenaj, është e ka hopë shkollën faktikisht këtu në shkollë, pëse mështë të realizoj ëndrën që e këmë pasë dhe dëshirën. Dhe vazhdoj të jam prapë aty dhe me knatësi punoj aty. Pas studimeve, dhe me thënë, jeni futur në fushën e modës. Keni gjetur ndonjë pikë për bashkë, dhe me thënë, janë të profesion në fakt krejtësisht të ndryshme. Qfarë bëhet me studime tani që? Po, tashtë këtu, si them, edhe profesionin që e kam, është profesion i shejtë, mund të them, sepse matë profesion në mësën shkrem ledzim dhe e merë bazën atje. Mirë po, edhe këto është diçka që gjitha idejat, ato qëfar i ki, mund të i realizojsh atë edhe të punojsh me qef. Po, sa zgjat një trajnim në Institutin Internacional të Modës Ize Curi? Trajnimet të fillojnë 3 muaj, 6 muaj apo 9 muaj. Si ndanë, dhe më thënë, qëfar, si karakterizohen 3 muaj, 6 muaj dhe 9 muaj, qëfar mësojt më shumë? Po, më varët edhe prej studentave, a mund të gjenë vetën atje, sa do të punojnë, si do të punojnë, sa kanë mundësi tjenë atje, krejnë varët prej studentave. Si jeni ndjerë gjithë kësaj kohë, gjithë këtyre muajve që ju punoni pranë këti instituti?
Atje është një atmosferë shumë e mirë, shumë e këndshme, sepse punon të jepet mundësia të punoj shumë, edhe nuk ndin lodhje. Ju thesh edhe më herët, punojsh me një profesor me renome botërore, që është për mua është privilegj ajo, që më është dhënë mundësia të punoj me atë profesor. Çfarë kërkon gjatë punës, zotri Izet Surri? Është ai njëri që kërkon shumë punë, shumë përkushtim? Shëqo, një njëri, sukur ai që shka më ri, edhe sa ka punu ai, ne mundohemi të japim maksimumin, mirë po, na duhet edhe neve ko. Sepse dhe ai jep kontribut për neve, mirë po edhe ne duhet të punojmë sa ma shumë. Po, do me thënë gjatë sezonit veror, unë bajtë edhe një, në qifte Aman, pra në qarëshi, unë bajtë një ekspozit me punime nga gjithë studentët që kanë marë trajnim në këtë institut. Në të regoni gjithë se i të fillimisht ca student kanë marë certifikata faktikisht? Atje, dhe më zgabofsha në korrik është në bajtë ekspozita, që se cili prej njëve studentave është paracit me një model ose dy. Faktikisht atje ishin hopat e parat të mitë që fillova atje në kurs, dhe u paracita me një model timin të parin, dhe atje gjithë studentat që ishim atje u morëm të gjithë certifikata. Dhe ju jeni paraqitur me një kreacion që ka qenë, është pëlqyer shumë, mos themi tani ndoshta ka qenë më e pëlqyer. Jam paraqitur me një model unë dhe vetë fakti është kanë që modelet e janë sa më kreativ. Modeli im ishte një fustan i punum prej drunit, faktikisht prej plakave drunit, me tri lloje të plakave drunit, ato dru i ahut ka qenë, dru mahagoni edhe dru i arës. Dhe gjitha kanë qenë detaje bëse se shifët si ka qenë e punume. Dhe mësë shumë të që është konë për mu me rëndësi se është konë i pëlqym modeli. Edhe pse këmë bo mund, edhe pse këmë pas mundësi të realizoj, aty më ka dha mundësia në kurs të realizoj modelin, edhe përfundimi ka qeni mirë sepse ka qeni pëlqyër prej gjëve. Është dashur shumë të mendosh për këtë ide kreative? Po, është dashtë, po. Sa të ka zgjatur diri në përfundim të gjithë kësaj? Po, më shumë ka zgjatur diri sa të gjejat që shtojmë në cakun se qëfar me qëfar të punojsh atë punë. Sigurisht. Po, rreth një jave kështu e këmë përfundu. Po, në përgjithësi të tjerat, qëfar thonë, në me thonë, kolegët, aty sa janë të knaqura nga trajnimet që bëjnë, a janë të mjaftueshme në fakt vetëm 3 muaj apo 6 muaj apo ndoshta edhe 9 muaj, ndoshta nuk janë të mjaftueshme në një fushë të përcaktuar? Për mendimin tim, sa më shumë të bëjmë trajnime atje, është më mirë për neve. Do të vazhdosh? Po, faktikisht prap atje jam, vazhdojmë trajne. Dhe planifikoj prap dhe ende të vazhdoj atje. Deri kur do të zgjasin këto trajnime, deri sa ti të ndjesh veten që të bësh diçka nga vetja jote? Po, unë mendoj të... Ku është ai misioni juaj? Unë mendoj që atje të punoj, dhe pse faktikisht kom fillu të punoj për modelit e mija, që në të ardhmen të paraqitem me koleksionin tim dhe me sfilat. Atër i Zilipe, unë të falenderoj shumë që gjete ko për këtë intervjist për emisionin në Zgjomene dhe pa dyshim të dëshiroj shumë suksese në këtë degë që ti veç se ma ke njësur. Falenderit edhe për juve, ishte knatësia imja, falenderit për ftesën.